Një këshillë për të moshuarit që po e përcjellin Big Brother. Kjo këshillë nuk vlen vetëm për të moshuarit, por për të gjithë gjeneratat. Themi vdekja për secilin prej neve është afër. Më afër se sa damari i qafës, më afër se sa rroba e trupit. Udhëtimi në të cilin veç jemi në ta është i gjatë. Çdo stacion që ndalemi kërkon shumë sakrificë, shumë përpjekje dhe harxhime. Pasurinë të cilën apo atë Ushqimin ose pasurinë ose materialet që i kena marrë ose që do t'i marrim me vete, nuk e di a na mjaftojnë me e pagu këtë rrugëtim të largët në secilin stacion. E kjo përgatitje, qoftë ushqim, qoftë diçka tjetër, është për qëllim ibadetet. Ditët tona janë më të vlefshme se sa t'i humbim në gjëra jo vetëm që janë të papëlqyme, por janë edhe haram. Allahu xheleshanu gjithsecilin ka me e pyet kohën si e ka shfrytëzu, rininë ku e ka kalu, vdekja qysh i ka ardhë. Njerëzit e tillë që humbin kohën kështu janë më të pakujdesshmit ndaj kohës. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë dy sene njerëzit janë të nuk ja u dinë vlerën të përgjumur në to, shëndetja dhe koha e lirë. Është e turpshme që një njeri i cili ka frikë Allahun, ka besim Zotin, merret me këto gjëra, i kqyr këto gjëra, aq më tepër nëse është fetar, aq më tepër nëse është i vjetër, aq më tepër nëse është haxhi. La ilaha illallah. Tutjuni Allahut o vëllezër. Keni frikë Zotin. E keqja mos t'ju merr me vete. Mos t'ju merr me vete. Paramendojeni hyrjen në varr. I vetmum, vetëm me punët e tua. Dëshirën më të madhe do ta kishe kur të shkon atje me u ngrit me i fal dy reqat namaz ose me dhanë një sadak ose me kry një obligim. Ose s'paku me i këshillu të tjerët aman mos bani çka kom ba unë. Atë ditë kur nuk të vyn hiç se kush ka fitu në ato marrëzira e kush ka humb, kujt ja bon me hile kujt pa hile. Njerëzit japin djersë, mund, sakrificë, dije, angazhim për të mrri me u bo dikushi që me i këshillu të tjerët edhe ju nuk i përcillni e si i përcillni disa njerëz të cilët origjinë e kanë shfrenimin. Tutjuni Allahut. Tutjuni Allahut. Tutjuni Allahut. Kujtone ditën e gjykimit 50.000 vjet, por edhe xhehenemin.